ka shkuar në Tiranë, ka bërë shkollë muzike. Ka pasur një lidhje me artiste, ka qenë shtatë dhe lëshja ime ka përzer. Nuk e donte tani, asja nuk e di, ishte jevga, ishte... Kur ikte mëndje, babi të tregonte. Kur si ikte, nuk tregonte. Tani sa ka si vite gjysë në para se të vdiste babi që kërkonte djali. Kur ka mbyllu shtyrë dhe ka thirë emri me djali Shati. Ka gjë se është i zi, se është i kuq, se është i verë, që anë gjëve tjetë, prapë është vllaini. Hej, përshëndetje miqë dhe mirë se erdhët në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme në live-in tim, unë do fus një nën nga Greqia, quhet Mimoza Ibrahimi, e cila ka shumë vite që jeton në Greqi. Por ajo kërkon vllain e saj, vllain që nuk e ka njohur asnjëherë. Dhe këtë sekret e ka zbuluar vetëm përpara disa muajve, se Mimoza të humbiste nga kjo jetë babain e saj Iljasin. Ai përpara se të vdiste, ka treguar se kishte sjellë në jetë një djalë jashtë martese, në kohën kur ka qenë student këtu në qytet. E ftoi Mimozën në këtë live për ta dëgjuar historinë e saj. Mimoza, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje dhe unë në Greqi, në Naus, është midis Veles dhe Naus. Të Selanik. Uroj që ti jesh mirë radhë parë. Faleminderit. Atëre, më keni shkruajtur dhe keni një problem që doni të ndani këtu live me Odetën. Po. Mund të më tregoni? Babai im në vitin 80 deri në vitin 83-shin, po. Ka shkuar në Tiranë, ka bërë shkollë muzike. E qartë. Aty tani me sa se tani kote fundit më trikoj babajim, ka ndruar jetë babajim. Tani kote fundit që është mund, me pako gjërna ka treguar. Dhe aji ka pasu një lidhje martese, serioze. Po gjusha i me ramet ketë, nuk e donte tani, asja nuk e di, më fat, ishte jevga, ishte nuk e di. I përkishte një komuniteti tjetër. Rome. Nuk e di, mund të të rraca jonë, dani nuk e di. Dhe gjusha ime nuk e ka dashur, as halat e mija nuk e ka dashur. Dy sa gjallat pra me të kërë, ata e ka dashur dhe gjushi e ka dashur. Dhe ku ka vajtur në fshatin e përmeti që e Gostivisht, ka vajtur e ka quar babi në Gostivisht, këtë zonjën Shtazani. Mimoza, më lejo të bëj disa pyetje që ta kuptojmë qartë historinë. Pra me sa kuptoj unë ti po kërkon një vlla ose një motër që babi jot ka si një jetë. Vlla kërkoj. Vllai. Një vlla kërkoj. Atë një vlla kërkoj. Këtë histori ju kur e keni zbuluar? Para sa kohësh? Tani sa ka si vite gjysëm para se të vdiste babi që kërkonte djali. E qartë. Është djali. Dhe çfarë ju ka treguar? Domethënë çfarë keni mësuar ju për këtë histori? Të tregoj unë se mami ka rënë era kur ishim në fshatin në Gostivisht, ka vajtur me një në fshati që e Liku, po sa Liku e ka emri, dhe ka dëgjuar, i ka thënë baba bitim ke bërë një kri. I tha babi më gosë ma nga shmëto, që ke bërë një krim që ke lënë një fëmi rrugve, një djalë rrugve. Po këtë gjë e dëgjoj nëna juaj? E dëgjovi mami ime dhe i thaj, dhe e përti mami ka thënë qëfar ka lënë rrugbe i tha mami, azja, edhe e më hoj, edhe babi e më hoj dhe këmi e më hoj. E kuptoj? E kuptoj, pra nëna juaj para disa viteve e nuhati këtë gjë, e zbuloi kur një fqinj i tha babaj që ke bërë një krim që ke e braktisur fëmijën. E në uhati, po bëm kohë dhe nuk i ram shumë ides neve këtë se e më hoj. Nëna e diskutoj me babaj në shtëpi, a i gjithmon e më hoj? I tha dhe mami, i tha është e vërtet, një qose është e vërtet, bashkoj e qupat. Jo, i tha babi, nuk është e vërtet, se a ere ishte gjyshe gjarë, edhe në basi se ka dashur gjyshja, nuk e di, dhe ka më huar. E kuptova, baba juaj asnjëherë nuk ka folur në shtëpi për këtë fëmijë. Po, ka ikur në fshat i Gostivisht dhe ka ardhur me shtëpinë në Durrës, se ashtu më ka ndodhur një fatkeqësi në jetën time, më vdiq buri, më la dy fëmijë dhe erdhi për shkakun tim, erdhi që të kujdesesh për kalamajt. E kuptova.
Ndërko, kjo histori është mbajtur sekret në familjen e babit të. Sekret. Kur është shumur babi jitë, e ka përsëritur pra. Kam pasur një grua, i ka thënë, kam edhe një fëmijë, edhe i ka thënë mami. Aty i ka ikur mendja dhe i ka shpëtuar babit tim fjala. Se vuan dhe me një smundje të keqe në kokë, me kancer. Kur ikte mendja, babit e tregonte. Kur si i ikte, nuk tregonte. Por në ato momente që ai ka pasur le të themi probleme dhe ka treguar të vërtetën, çfarë i ka thënë në stande? Kam një djalë në Tiranë. Por më shumë detaje. Rrin Tiranë. Po në një dhe kam emrin tonë. Kam emrin më shumë. Dhe aftësinë e babit e ka brenda të shënuar dhe në momentin e fundit të Odeta, kur ka mbyllur sytë dhe ka thirrë emrin e djalit Shafi. Kaq. Si ka emrin djalit? Shati i ka thirrë kaq. Nuk e di si e ka emrin e vërtet. Po baba juaj si quhet? Ilias Muslimi. E qartë. Ndërkohë baba juaj Indieri Iliazi përpara se të jepte shpirt ka thërritur emrin e djalit. Po, nuk ka thërritur as në jemi katër motra dhe nuk ka thirrur emrin në neve, po ka thirrur emrin e djalit. Edhe në spital ishte. Dhe këtë përshqit i kanë thënë, qëfar dje, edhe i thoshe mami, mos ka në një djallë që ta kërkojmë. Edhe i ka thënë mami, nuk e di, e kam nga të mua, dhe nuk më ka tregua, nuk e di. Unë e di që kam kazë shupa me të, se që ka bërë, jashtë martesë, unë nuk e di. Por ti e dashur Mimoza, në atë periudhë që babai u sëmur dhe më pas u largua nga jeta, ti ke mundur do të flasësh me babain, dhe më thënë, a i ka tregua? I kam folur, i kam thënë babi, ti je, ne jemi krenare, i kam thënë, ta kemi një vëlla, s'ka gjë se është i zi, i kam thënë, se është i kuq, se është i vërtet, i thash, se që në vërtet, prapë është vëlla im, i kam thënë. Dhe e njëmë në babin tim, original. Po, nga keni mësuar këtë fakt që... E kam mësuar në një lokal në plasë të Durësit, Venus, vajta unë këtë ramë në fundi që mbush i babi viti, vajta që ta pyes një, se aji atjeve të pikafë, pinë të kafë me babi. Te ka thënë mamit që unë vete pikafë të Venusi. Aty mami e ka parë, por përse larë, mu pa nuk e ka ditu se ka qënë djali. Po? Nuk e ka ditë, e ka ditë në i shokë. Kaq, baba juaj... Mami shdi informacion në shumë. Po, baba juaj mbate kontakte me djalin? Mbate kontakte. Mbate kontakte të sheta, jo që ta shikonim. Por, si e mësuat ju faktin që baba gjatë jetës ka mbajtur kontakte me të birin e ti dhe juve asë njërë sua të regoj këtë histori në shpi? Ja ka thënë ai zoti lokalit atje Venus, Agronin. Vajta unë këtë rata pjuesja, ishte mbyllur lokali. Vajta tre edhe odeta, kur mbushi babi viti në 7 të prilë. Vajta dyre të lokali, e ishte mbyllur. Dhe qëfar ju komunikoj? E keni takuar më vonë këtë person? Jo, se kam takuar. Po si e mësove ti që babai e ka takuar djalin? Mani më thama shkote ai lokali, se atje pinte kafe me atje Agronit ishte thëmë. Po pra, po ti shkove dhe nuk takove asë njëri, nga e mësove, po të pjesë. Mani më tha, i kishtë e thënë, Lazi mos ka në një djallë të jashmartese, nuk e di, se një janë original i Lazi. Ka që i ka të thënë. Edhe pikë, më njësë për më njësë, ka thë me i Lazi. Ka që i ka thënë, si ka thënë asë qysë së tekë. Por, unë duatë të pjesë e dashë Mimoza, qëfar moshe ka vla juaj, dhe më tënë kure ka si një jetë pa ka shumë baba juaj këtë fëmi? 82-shi është ai. 1982-shi? Po, unë jam e 84-së, a i është 82-shi. Ndërkohë pasi baba i vdishi dhe këtë sekrete mori për gjithmonë me vete dhe nuk u dha detaje shumë për vlajnë? Jo, pare. Qëfar dyshoni ju? Pse a i nuk e tërgoj këtë gjërë në shtëpi? Nuk e di. Kur nëna... Nuk e di, mas ne. Nëna ja ka kërkuar nëna juaj, që nëse ti ke një fëmi, bashkohe me vajzat. Po, e ka pranuar mami. Edhe ju keni dashur të kishit një vla. Po, ne vëjë e tamë, o tjetë është vla jom,
në zgjakuj unë ata, apo themë, në qëfë është e vërtet, ta dhimë, nuk duham asë një gjërë, vetëm duham ta dhimë asë e vërtet ajo. Kaq, nuk e ndërri në jetë privë, personale, në familje, vetëm ta dhimë që asë e vërtet kjo gjë ajo. Ashtë në Tirani, ka thëmë, kaq. E ku ka vdekur, ashtë në Tiran, shati. Shati? Ose shlajë që ta vendi se dhimë. Që... Quhet Shapi vllai, ka lindur në 1982 dhe i bie ti diku te 42 vjeç sot. 42 vjeç, 41 me 42 bie, a? Po. Se unë 40 jam. Ai është 42. E dashur Mimoza, pasi babai juaj vdiq dhe u largua nga kjo jetë, ju keni mundur dot të kontaktoni me njerëz të babait për të mësuar këtë histori? Pra, ka qenë i martuar, ka ardhur jashtë martese? Jashtë martese, jashtë martese. Kam provokuar halot e mia, kanë ardhur për 6 muaj, e kanë provokuar dhe nuk kanë treguar, ato e din, po nuk tregojnë, nuk e di për çfarë arsye. Po. E kanë provokuar halën e madhe rri në Tiranë. I kam thënë hall vetëm ta dim, se ti e di, i kam thënë. Jo, thënë e s'dim gjë. Se ka pasur këtë lidhje jashtë martese. Unë e di ti thash që ka qenë goshtivisht i thash dhe ka përzën e enja. Tani i thash unë tregoni të vërtetë. Nuk dua mas e gjë, vetëm ta dim ashtë që vërtet kjo a jo. Ka që nështë nga ka të gua asë tota i quajnë, ne mire i quajnë dhe fatë mira i quajnë në e vogën. Dhe asë njërë asë nga ka të gua. Unë uroj dhe shpresoj e dashur Mimoza që në këtë live që ti je me Odetën dhe po tregon këtë histori të familjes tënde, që kërkon të gjesh vllain tënd, që nuk e nje, por e nuk kemi... dua asnjë gjë dhe Odeta. Nuk dua asnjë gjë. Jo, e kuptoj. Unë uroj që dy hallat e tua, nëse e ndjekin këtë live, të reagojnë dhe të tregojnë të vërtetën. Ty motrave, nëse ju keni një vlla apo jo. Unë inshallah, nga me babin shumë. Ka që ka thëna, i nga me prikov një shkohë, do të atërgoj ku ka qënë babi i më shumë i ri, e të atërgoj unë në që ka bërë kartën e identitet, të atërgoj unë ato, dhe kam bjemrin e babaj ti. Po, këto informacione e keni, këto informacione e keni ju, Milioti përsëris dhe unë në këtë live, Vedashën Mimoza, me shpresën që ata që të po e ndjekin këtë live, mund të anjojnë të histori, historinë e babaj tuaj të ndodhur në vitet 1982 dhe dikush mund të nëndimoj me informacione. Ti e Dashën Mimoza e në kërkim të vlaj tëndë që di që i thëritet me emri Shapi, ndërsa atësia Ilias dhe i mban bi emrin tuaj, Myslymi, ka ardhë në jetë në Tiranë në vitin 1982 dhe dyshohet se aktualisht jeton po në Tiranë. Tiranë. Ndërkohë, këtë mbiemrin tonë e ka thënë babi. Këtë e ka thënë që mban mbiemrin tim, ka thënë babi. E ka thënë plot gojë kur ka ikur mendja. E dashur Mimoza, nga informacionet që ju keni zbuluar në këto 3 vite, që kur mësuat lajmin që keni një vlla, çfarë dyshohet që babai juaj ka qenë student në Tiranë? Studionte në lice? Babi në vitin 80, derin 82, ka qenë në Tiranë shkollë studente për Sirsa Munik. Po. Dhe ka vajtur në fshatin goshtivisht te gjyshja ime Xhezaire dhe ka çuar këtë nënën e këtij djalit të vllajt të tij. E ka çuar dhe nuk e ka pranuar, e ka përzer. Pra, babai juaj kur ka qenë student është dashuruar me një vajzë në Tiranë. Po, në Tiranë. Tiranëse. Që logjikisht ajo ka qenë shtatzën në atë kohë. Shtatzën, po, ka qenë shtatzën dhe gjyshja ime ka përzer. Tani asgjë nuk e di. Dhe babai juaj ka dhënë fund kësaj lidhje. I ka dhënë fund kësaj lidhje dhe gjyshja ime vinte shpesh në Tiranë. Tani se vinte shpesh për këtë, se kisha edhe një xhaxha tjetër në Tiranë. Rinte në Tiranë. Sot që i mendoni këto gjëra, dyshoni që babai ka udhëtuar drejt Tiranës se ka takuar të birin? Po. Po. Dyshoj derisa të rriti emri në fundit kur mbylli sytë të më thanë motra dhe mami që të rriti Shapi. Kaq. Nuk thiri as emrin tim as në motrat e mia. Dhe dyshojmë të katërta motra që e kemi një vllah. E dashur Mimoza, ndërkohë që babai është larguar nga kjo jetë, ju s'keni më informacione, askush nga fisa ja nuk u tregoi që ka ekzistuar kjo histori?
Jo, stregojnë halat e mija, vetëm një halat e mija, gjitha gjallar kam dek. Por e ndjera gjyshja juaj? Asa jo e kam bajtu të shetë. E gjyshja, të gjithë si familje kam bajtu të shetë, të vetëm. Por nëna, është në jetë mimoza? Nëna ime është kaq, nëna ime nuk di kaq informacionet që më dha mua, kaq. Ishte në spital mami dhe më me motëra mua në telefon, hajde më tha mua se është trënd babi dhe unë liki për të natë me autobuzin e Greqisë dhe vete atje. Dhe atje të spitalin më thot motëra mua që është në Itali, e më thot doj mos më thot mua babi ka thirë emrin kam një djarë. Po shqyri ta shonë, s'ka gjë. E dashë Mimoza, në momentin që ti mësove për e të parë që kishe një vla, besoj e shokuar? O shokova prakë nuk e e bëra vete, se thash është gjaku i, është vla i, më kuptam. Dhe nuk e bëra vete, dhe i thash o ba, më thua e imrin të sakë, të ta gjem, të asjelim, të të shikojë, nuk e kam nevoj për lekita, se punoj dhe të mbuloj unë me argjime. Po. Dhe babi nuk me i tregovi. Dola dhe për jashta unë as spitali, e mos i tregon të motrës tjetër, mami nuk tregovi, dhe kur i tha kushtë moza, i ku i tha mami jashtë pikate. E gjenjerdi mami, po unë isha koridor. Po. Ne i tregon me Selen, jo jo, se ishte me mandë. Që kur ishte mendje, i thoshte që kam djalë, më sill një djalë. Por nëna e kishte pyetur që çfarë viti e ke sill një djalin, nga i mësua ty të dhënat që djali ka lindur në 1982-shin? Babi e ka thënë, këtë që ka lindur në 82-shin, babi e ka thënë. Por e ka treguar që ka qenë dashuruar me nënën e tij dhe ka qenë gjyshja ajo që... Po, këtë e historinë e ka treguar babai. Ma ka dashur në njata dhe kur ka da në spitali dhe ka marrë fotografin e nënës vetë dhe ka thyër fotografin në panoramën dhe ka djegu. E ka thënë që më ke bërë, që më largove nga djarë. E ka thyër për para mamit dhe ka djegu fotografin e nënës vetë. Por babai ka treguar që nëna e tij nuk e pranoi si nuse, sa ajo i përkiste një komuniteti tjetër. Po. Këto janë të gjitha informacionet që ju keni mësuar. Këto janë që na i ka thënë babi. Edhe kafën që pinte te ai lokali te Venus Agroni, është në po. Te hoteli Adriatiku në plazh për bar hotelit. Ledo Venus atje, atje kam pasu shpintime që kam jetuar, dhe atje pinte gjithë mënë dhe kur e kam marrë telefon, dhe i ka thënë agronë më shiko qupat, dhe ka shok babi këtë agronë të shiste raki, dhe ka shok. Por ju nuk, ju nuk keni mundur do të më vonë të flisi me këtë agronin, a i që ndoshta e di të vërtetën? Nuk kemi pasur mundësi e unë se kam ikur, një natë kam ikur Odeta, se kam edhe një fëmi të vogël, 3 vjeç, kam edhe gocën në shkollë, në gjimnaz, dhe nuk kam pasur mundësi Odeta, prandaj i zemër të thash në base më bëna i mrekullit i zemër. E dashu Mimoza, por ai personi që i tha nënës tuaj dikur që bashorti ka bërë një mëkat, ka braktisur djalin, që është bashkëfshatari juaj, pra, se në fshat, historia është marrë vesh, besoj në atë kohë. Është marrë vesh, po është një, si kemi rënë në atë, se hajtë më mësë është kalimtari, nuk kemi rënë asaj ilës. Si kemi rënë asaj, se më hojnë në sekundë, babi dhe liku, e më hojnë. Ju sot që jeni në moshë madhore dhe normalisht kërkoni vllajin tuaj, çfarë dyshoni që gjysha juaj e ka refuzuar atë martesë për shkak se ajo i përkiste një komuniteti tjetër, egjiptian apo rom? Unë nuk e kam përtur, po në gjysha ime ka bërë gabim. Që ka bërë këta, unë jam kundërshtare se është i zi ose është i bardhë, është i kujt prapë, kur e ka dashur babi im,
Gabim ka për gjëshja ime. Nëse ekziston kjo histori, ti sot e ke vëllar atë person? Po e kam vëllar dhe kam përnder se ka e shgjaku im. Unë uroj që kjo histori tjetë e vërtet, uroj që të gjendet vllai juaj që ju e kërkoni, një histori që keni mësuar vetëm kur babai, për para se babai juaj të largosh nga kjo jetë, keni zbuluar gjithë sekretin dhe të vërtet. Por, për gjatë këtyre kove që babai ka ndruar jetë, ka vdekur, keni bërë kërkime, keni mësuar ndonjë detaj? Jo, s'kam bërë se, s'kam pasur kohë, kam vajtëm vetëm për 20 një natë kam ardhëm, kam vajtëm për 6 muaj, kam ndajtëm një natë kam ardhëm, se kam qenë dhe në punë, qupa me djalin, se kam 3 vjeqë qoni në vogër, qupa është në shkollë, është në djeta, dhe nuk mund të shatë, vetëm për fëmive nuk e kam bërë këtë gjë. Po, me që më tha mami, mos e lini këtë gjë se keni vllain tuaj. Edhe mami më shtyti më shumë, mos e lini, thash vllai juaj, është gjaku juaj. Nëna jeton në Shqipëri apo jeton aty në Greqi? Në Shqipëri, në Shqipëri. Pra ka këtë dhe gjyshja në Këlqyr, për ca ditë. Tëri atje se është vetë, motra është e martuar, të gjitha jemi të martuar në familje. Ndërko, ka që nëna ajo që ju shtyu, që t'ju një t'lajnë në detin? Nëna më shumë, nëna më shumë. E qartë, për të rëfyër këti histori dhe me shpresën për t'a gjetur vllajin tuaj. Pasi, nëna të tha që kërkoj vllajin, besoj t'i ke folur me motrat e tua? Edhe, motra ime në Itali, tha që t'a kërkoj moshe të... Të vete një në Tiranë, tha motra ime, si të vina Italia, se po bën dokumentat italiane. Gjo se mbaroj dokumentat, që më dalin dokumentat, dhe do vete në gjëndje civile në Tiranë, më bashkë i gjej atje. E unë i thash jo, i thash unë në doli dhe në odetën, sa jo ka gjithë shumë persona, dhe ka për punit, kam pa. Mirë më kanë thanë, vetëm ta dimë, sa nuk duha ma shi gjëne dhe. Kështu e vendosët me motrat, që të nisit kërkime për vllajin. E ka marrë për si për çdo gjë këtë, që të dalë vërteta. E dashur Mimoza, ndërkohë nuk dihet e vërteta, nëse ai u rrit nga nëna e tij apo është rritur në jetimore. Por të jep nga nëna e tij. E, të jep nga nëna e tij. Ti je përshtypje që ai është rritur nga nëna e tij. Po, është rritur nga nëna e tij. Këtë informacion ju e keni zbuluar vetë apo dyshoni që kështu është historia? Jo, babi e ka thënë, babi e ka të thënë. Mund të thënë. Fëmia është me nënën e vetë. Është me nënën e vetë dhe rri në Tiranë. Po në që vënë Tiranë nuk në i tregovi. Për zotin, ja, për kokën 3.000 vetë. Por ndërko, mësuat juve se si e kishte emri nëna e vllajt tuaj? Nënë nuk në i tregovi fare. Nuk në i tregovi fare. Vetëm emri në quni sakë. Kaq, që shtek, jo, emrin e gjatë të qunit, jo, shati ka thirur emrin e punë. E kam kërkua në Facebook, nuk më ka dalë. Shati, dhe valet më se kana jemë tjetër dhe i trasi shati, më kërdi. E kam kërkua dhe Facebook-un. Keni kërkuar me emrin dhe me mbiemrin e ti, po nuk e keni gjetur? Po, nuk e kam gjetur, prandaj kërkova këtu të ty. E dashur Mimoza, unë uroj që të gjendet ky person dhe ju të rilitni kontaktet. E keni menduar që ndoshta edhe mund të haseni me refuzimin nga ai? Nuk dua më asgjë tjetër, vetëm të jetë mirë ai me familje. Ta din që ka kemi dhe një vëlla, kaq. Nuk dua asnjë si ndryj në familjen e vet, në jetën e vet. Vetëm ta din që është e vërtet kjo që është një vëlla, jo, kaq. Nuk dua më shumë. Jo. Si motra. Nëse ai do t'ju refuzojë, në që se refuzon, a e s'ka që pra. A i e di është në dorën e vetë, neve nuk e detyron. Faktu e një të pafashme në këtë histori, ju sa po e keni mësuar këtë histori me njeri një vendosur në lëvizje për ta gjetur vllajin tuaj? Unë nuk e bëj me faj vllajin tim, me faj e bëj babin tim në parë kryesor, gjyshen time dhe halat e mija që nuk tregoj. E kuptoj. E kuptoj qartë. Në gjithë historitë i bën me faj babain tënd. Po e bëj babain në ramet ketë se pse nuk na i tha kur ishin të vëj
dhe... Mimoza, babai juaj me nënën tuaj solli një jetë sa vajza? Katër motra. Jeni katër motra. Katër motra. Dhe besoj ai gjithë jetën e ka patur si plag, e ka vuajtur këtë gjë që djalin e parë që solli një jetë me një tjetër grua e la në mëshirë të fatit dhe së kujdes kur për të. Se besoj që mos a ketë ashtu se kur vinte në Tiranë i qo, thoshte mami që kujt që merrte gjasme ca ushqime kështu të fshatit edhe i thoshte të ti të rgoj të reshatit të gjagja i edhe i vinte mami i thoshte që babi që vërca gjithë ka për reshatit edhe mami vinte po gjagja i ti se besoj po tani ato ushqime që i vinte mami se besoj të dhe kjenë vajtu të gjagja i më reshatit dhe më të kemë. Ndërkohë, për ta zbuluar këtë histori, ju keni folur me njerëzit e xhaxhajt, me fëmijët. Ata s'din gjë fare, asnjë nga ata. Vetëm pika kryesore janë hallat e mia që nuk tregojnë. Ata e din shumë mirë, po s'tregojnë. Por pse pas kaq shumë vitesh, pas 42 viteve, pse ato nuk tregojnë? Nuk e di, e din ato, nuk din gjë nëse ka pasur vllai jonë fëmi, dhe shumë, ka qenë në konstitisht e kam për zemi, dhe shumë, vete ka thënë babaj, dhe shumë, vete ka thënë, dhe shumë. Dhe si reaguan ato? Nuk din gjë, dhe shumë. U pre në fytyr, u verë në fytyr dhe nuk folë. Por, nëse dy halat e tua e dëgjojnë këtë live, unë duat ju japësh një mesazh, ju përcjellësh një mesazh, jo vetëm në emrin tënd, por në emrin dhe të tre motrave të tjera. Unë do t'i them anës time, dy halat e mia, unë tregoni të vërtetën, se është një pijot, është gjaku jot. Unë uroj që ato të reagojnë dhe ta uroj me zemër e dashur Mimoza që ti të lidhesh sa më shpejt kontaktet me vllain tënd, ta zbulosh të vërtetë dhe pse jo, ai ta ndjeki këtë live, të dëgjoj dhe të telefonoj. Ta uroj me zemër këtë gjë. Inshallah Zoti, e po na jetë ai deta do vin mes të Tiranës, do të falenderoj jashtëmarrëse. Por këtë histori që ti sot po. Nuk do kem 4 motra, po do kem 5 motra. Të falenderoj. Por këtë histori që ti sot e dashur Mimoza po ndan në këtë live, ti e përshtypin që kjo histori ka ekzistuar përderisa babai juaj e ka nxjerr nga goja, edhe dyshimet që ju keni ndër vite, që babai në rinin e vet vite shpeshherë në Tiranë, që takonte të birin dhe deri vonë përpara se të viste ai i ka mbajtur kontaktet. Por ajo që më bën përshtypje është që pse ai babai ndjeri u ndau kështu dhe asnjëherë nuk mori guximin që ti bashkonte fëmijët bashk. Se di, ai e di. Ju vetë si vajzë qëfar dyshoni, pse nuk ju bashkoj bashk? Basi ka ardhë një vendi që është i përket komuniteti... Roma apo Egjiptian? Jo, bravo, basi ka ardhë zorë, basi... Kusë di, si ka menduar babim, edhe ajo së mundje, basi e vuri dhe për djalin e vetë dhe stregonte. E dashur Mimoza, nëse shati mos gaboj, kështu e ka thëritur babai? Po, shati e ka thëritur. Nëse shati, vllai juaj, mund ta dëgjoj këtë video, e di këtë histori, e di që ka 4 motra, por babai e ka penguar që takohet me ju, unë dua t'i përcjellësh një mesazh. E dua shumë dhe të bashkohet të ketë përndesh se ka 4 motra. Do këtë mbështetje në derë në pikë të fundit në neve, të katërta, se të cila jemi katër motëra që jemi të dashua me njëra tjetërën, edhe pikën në fundit që ka qënë babi, dhe tani që ka ikur babi, kemi një lidhja shumë të fortë për katërta motëra bashkë me në. Me zi e prisni që a i të vinë shpintuaj? Me zi e presin. Natëm do të amarugën edhe do vitë të atakoj. Vetëm që të më jetë, kjeti qëtë babi atje. Dhe më daruj me zemër të bashkoheni. Të, halat e mija të marrin telefon të më tregojnë në të vërtetën që sheshtë. Dhe unë po dolje vërteta,
keni bërë gabimin më të madh, mirë babai, po juve si halla, si motra dhe babi, pse su bë dëgjalla, mira i su bë, se pas e i vinte zorë, po juve. E qartë. Urojnë të reagojnë të gjithë, kush e di këtë histori, mos të hezitoj, por të reagoj që kjo vajzë me Emri Mimoza, që është live me mua, të lidhe sa më shpejt me vllajin e saj. Dashur Mimoza, të falenderoj që të pata. Edhe unë falenderoj shumë, respekt e dashur, kam shumë respekt. Do mbetemi në kontakt dhe të përshëndes nga Tirana. Falenderit, falenderit, isha lafë, më mbrekulli, mali zote dhe tire, ka kam besim se dhe ma bërë se e ndjev, në shpirë. Ta uroj me zemër. Falenderit. Miru pafshim. Mirë dashumiq, unë ju falenderoj që ndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse ju keni informacion për këtë histori, e njini këtë histori, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069-995-5698 dhe mos harroni të klikoni tek fotoja ime, të abonoheni në kanalin tim zyrtar Odeta Dume Mandro, aty ku unë çdo ditë me ju ndaj historitë dhe denoncimet që ju më shkruani në rrjetet sociale. Mirupafshim.